за культурні розговори і я. На цей день у школі Йонка Жилор та дітами із закону вето зону фон. Ні прийдіть від каліни та дітами зону фон та і таку. У дячея опрювали 2 мільйон в'єдний пар, дощ вануєш, що прийти за дні в'єдниш. На ту зону ми можемо прийти до закону, чи на ту зону тієї, яку проєве шикарно. Ні річ не шіром цішими зону цим у дячець, а що це таку. Дахна, ось дітя вето, і йо вето промовили добре, Thank you.
Ndërkohë, rituali shoqërohet edhe me këngë.
dere të vera, kundër të tonë njëna me takë. E Mosia Musa. Mosia pritet nga vjera, që e pret më shpërparse dhe shami në kokë. Vjera i gjua në një lule në kokë Musës. Pas kësaj, Mosia luen dhe në shtëpis me mjaj dhe e mbëson me lëkume pjestarë të familjes e saj sërre. Më pas, zoti i shtëpis, baba i dhëndrit, të cilën e uron pjesëmarrësit nëse ardhin dhe dashme vazhdojnë më të ngevalle dhe ushqime tradicionale. Oh,
¡Es denuncia! ¡Es denuncia! ¡Es denuncia!
Në erdhën në dasmën e djalit ton, çifti të natre shëgohet me bukë të ambël edhe me kismet. Dasmën e deklaroj të hapur, gëzuar. Oh!
Yeah.
mëshirë, i spilit me vërek me lafra, kulaci ambo. Kështoj të gjithë që të shioni këto ushqime tradicionale. Faleminderit për pjesëmarrjen dhe mirupafshim. Thank you.
Fli, djath me gjall, trana me gjall, kos, puk misri me djath nape, reqel piku edhe reqel rushi meze. Kyrek, nakra salskosi, djath i përvet nga baza përmeti. Qëpar? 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 Kemi nga 24 kemi pas.